Përshëndetje. Unë jam Hana, dua të flasë për një temë për të cilën nuk flitet sa duhet. Kjo temë është ngacmimi seksual. Ngacmimi shfaqet në shumë forma dhe përfshin shikimin e papërshtatshëm, ngacmues dhe kërcënues, fishkëllimet ose gjestet seksuale sugjestive. Ngacmim janë edhe komentet e papërshtatshme për veshjen dhe dukjen, ose pjesët e trupit dhe kontakti fizik i qëllimshëm e i padëshiruar. Gratë përbëjnë mesatarisht 80% të viktimave, por nuk janë të vetme që vuajnë nga ngacmimet në vendin e punës. Ngacmimi seksual mund të ketë efekt demoralizues tek të gjithë dhe në të gjitha sferat e hapësirës publike. Shpesh shkakton stres psikologjik I cili rezulton në ndjenjën e poshtërimit, izolimit dhe mund të çojë në pasoja të rënda shëndetësore për viktimën. Viktima nuk është asnjëherë fajtore, faji është gjithmonë I kryerësit. Nëse je viktimë ngacmimit seksual, raporto në 0800 15555.